Në base ka prit. Jo, ka prit, po unë për thamë ty që ka më liru. Jo, pëse thamë unë, jo, për thamë provat këndër ti. A është dënu. Kush? Le ta shohim procedurën, se është dënu. Shkallë parë është dënu. Është dënu, po këta gjyqtarë s'kanë mëndru, tash pëse ka dalë kryeministri Kurti në shkelje të drejtave, kushtetuese, konventës. Për kryeministin do të pjesë specifikishtë. Me le e veshpak, e asë ministra drejtësi se po flasim për procedura, është mos, është mos, por ju po fletni se ja ka hap derën. Unë po them që derën e ka pas të hapur mu prej gjykatës apelit dhe prononcimet e pushtetarëve e politikanëve japin me kuptu se Enver Sekiraqa vetë duhet mja kriju një institut të ri të gjykatës edhe njerës të cilë të imbyllin sytë para se me ledzu emnat, ose mjau heq, mjau bua në ne me emnin e përveqem, kërkosën kërë e kanë dikën para burgim. Nuk është drejtësi nëse mba në dikën lidhur, se me forësa speciale mën me qua dhe kërëministrin, me lidhësat, jo, me leja. Si ta kuptojnë si shtetarë? A ti shkajnë fund për tjerë? Nuk i një procedurat? Mëse më devija prej kunder kushtet të shmëri, se kunder li shmëri, se veprime të gjukatës apelit dhe një gjykata ka dhenë këshillë juridike se që kërkon ligje për ndërprejnë mosës arresti shtëpjak, ka dhenë këshillë juridike për palë të paknoqëra që ti drejtojnë ma në kesë gjykatës së apelit, në fatë për 28 orëve. Prokurori shtetit, në munges të legitimitetit, në munges të togrit, për të kërku mos të paraburgimit, a i ka pas të drejt vetëm të ankohët për ndërprejnë mosës arresti shtëpjak. Asë një normë e ligjit, asë në Bangladesh, nuk ja japë të drejten prokurorit në atë stat, ditën kër gjykata vendosë se nuk janë përcu kushtet nga një 84 i procedurës penale, që të urdrojnë mosë, të apeloj dhe të aqoj që është në një gjykatë më lartë, thëtë sepse gjykata ndërprejnë nuk caktoj paraburgim, pra flitej për mos caktim të mosës paraburgimit, jo përshkak se mos vazhdim të mosës paraburgimit. Dhe vetëm të lutën të anëbare. A nuk është abnormale, bre? Së është absolutisht abnormale, sepse aje që ka ledzu kushtetut, aje që për cilë, me leje, aje që për cilë praktikën e gjykatës europiane, aje që ledzën vetëm vendimet e gjykatës kushtetuese dhe një me emën për tepi, tani ndjerë Farid Deqani, aje është i bindur që asë kënd nuk mund të mbash në gjykem në paraburgim pa fund, në pritit të një gjykimi që ti si shtetë këtë shtu me realizu për 17 vjetë. E në vërse kërë që... është një dalem, pra. Ka një vendim shkallë pa. Jo, o nuk konsiderohet i denuar njëre o zëtëri. Po, si nuk konsiderohet... Prezumohet si lirë deri në një vendim me bile. Po dhe rrenë paraburgim deri sa të ndosë të kondërë. Jo, rrenë paraburgim. Ja, gjungëla e është për ndryshë. Jo, 10 vjetë e gjysme, me le. 10 vjetë e... 50% të denimit normalisht konsiderohet që veç është kry. Imaginaje në Në base ka prit, jo, ka prit, po unë për thamë ty që ka më liru. Jo, pëse thamë unë, për thamë provat këndër ti. A është dënu. Kush? Le ta shohim procedurën, se është dënu. Shkallë parë është dënu. Është dënu, po këta gjyqtarë s'kanë mëndru, tash pëse ka dalë kryeministri Kurti në shkelje të drejtave, kushtetuese, konventës. Për kryeministin do të pjesë specifikisht. E asë këshillë gjyqësor që në mjërë skandalose ka suspendu një gjyqëtar në shkelet e nërën disi në shtatë kushtetutës. Kjo është pjesa fundit dhe intervistët për kryeministët dhe aspektin politikë. Ja, së mund t'i kreja asë kush faktet, për faktet janë procedurë dhe gjykimet janë procedurë. Dakor, hajde. Po jë pjesë, në pjytjen të cilën, më thatë lejën për më vonë, po a këthej edhe njëherë. Hajde. A nuk është hapje e rrugës me thë një zotrije që e ke dënu me po të ndërprej arresin shtëpjak e këte. Mira, ka mundësi me të bunë tash një kundërpytje. Masa arrestit shtëpjak nuk është masë paraburgimi. Masa arrestit shtëpjak... Me gjithat është masë. Me le, qarmasë, vlavë janë policia njërë një avë të shpia. Po me gjithat e ka emrin masë, nëse po flasim për procedura, ka emrin masë. Është masë, por ju po fletni se ja ka hapë derën. Unë po thëmë që derën e ka pas të hapër mu prej gjykatës apelit. Gjukata apelit ja ka hopë dherën mosës arresti shtëpjak. Ata kanë konfirmu që mosë arresti shtëpjak është mjaftushme. Me që po flasim për denim, këta e kanë ditë që në vërë sigra që o denu 37 vjetë, pse lanë me najtë në arresti shtëpjak, qysh në fillem e u leksi? Se kështë rëzuar apeli. Si? E kështë rëzuar apeli në rastë. Po, e kështë... Dhe sa nuk e ka rëzuar apeli, nuk e kanë lënë. Po pse e lanë atëherë? A mendojnë që e kështë lënë për të kështë pas prova? Rifiloj procedurë. A mendojnë që e kështë lënë si kur të kështë pas prova? Kur? Asë një herë kur. Mun vjen kesh për familje, mun vjen kesh për kolegë, mun vjen kesh për tani të ndjerin, po më starojmë që është dikush i denuar për vrasin e ti. Por, nuk mund asë një njerin këtë botë të në përkëmb normat kushtetuese dhe sigurin juridike në këtë vanë. Tragedia është se me pëse të cënohet sigurin juridike. Kur gjyqtarë nesër ka me vendosë drejtësi në rastin e Enver Sekiraqës? Kush është ai që ka me marë guximin me vendosë nesër për një akt gjykim lirus, nëse bindet,
Se nuk ka prova. Po pra, nëse bindet. Ja, kush është ai? Ai që do më humb punën në gjesa? Në këtë rast zyrtari është bind se ka prova për ta dënuar. Në këtë rast zyrtari është bind për me hek prej dorës vet, edhe me qumë me lënë apel edhe mi thon aty në okay vendosni për herë tretë. Kjo është interpretim i mbrojtjes. Jo, kjo është një interpretim i letrave, jo mbrojtjes. Un po pyes prej perspektivës qytetarit. Prej perspektivës qytetarit, llogaritës që 10 vjet e 4 muaj ditë. Për bindjen time. Nuk mundet më najt kërkosh paraburgim pritet gjykimit. Ka që kanë edhe më shumë. Hiç, jo s'ka. Po ka që kanë 7 vjet, kanë që kanë 10 vjetë e 4 muaj jam të folë, po, cilën pjesë po, përma këmëtën. Nuk është e pa zakonët, ka raste që i keni mbrojt ju që kanë ajtë para burgjeve. 10 vjetë e 4 muaj asë njën nuk kanë ajtë deri më sëtë, është rasti i parë po, në sistemin e drejtësisë që dikush pret gjykem për 10 vjetë e 4 muaj në para burgjeve. Nëse nuk ka bëj, dje kam pas këtë tem këtu në studio dhe ka përmend dikush që ka qenë një rast tjetër 13 vjetë në para burgjeve që kanë ajtë. Jo, nuk një, për nëse se ka shpërdur asë një instrument këtë dunia, a i spedi kush është ponë, s'ka këmë ledzua, s'ka këmë dëgju. Ka rastë që... Jo, në Kosovë s'ka. Ka rastë që... Nëse del në i rishikemi procedurës penale, 13 vjetë është dënimi për vrasje, po thuj se i krymë. Po pra, po me që thasë ka pas vendim final. Tasum ka raste kur një vendim final ka njeri që është dënu për pjesëmarrje në vrasje dhe i është hapë dera, si me dhe mas një muaj, kur është shpallë fajtor. I është hapë dera sepse i ka kry dënimin, është dënu për pjesëmarrje, i ka marrë 8 vjetë ka nëjtë para burgim. Po, atasha jemi duke folë për kushtetueshmëri, apo jemi duke folë për praktika antikushtetuese, antiligjore? Pyetja ime është, nëse do ishte një gjyqtar, i cili e dënon dikën 25 vjetë, cila është logjika? A do të merrte një vendim për ta dërguar në para burgim, apo një vendim për t'ia hequr arrestin shtëpiak? Kushdo gjyqtar i pandikuar me një bindje të lirë, duke mbështet vendimin në legjë e në kushtetut e në praktikë të gjykatës europiane, do të veprën të njësaj si kur ka vepru trupi gjykus, jo në gjyqtari vetëm, në rastin se Kiraqa. Kush dhe gjyqtar? Kush dhe gjyqtar frigacak, që lexon titujt para se të vendosë për drejtësi, do të vendosë të njësaj si që kanë bu shpesh herë e kanë përsekutu njerëz me vite, mos harroni, tash jemi një shtet jemi që të tri rastet të dënimeve në burgim të përjetshme, i kemi, pa prova i kemi qurë. Po flesni në vazhdimësi për sigurinë juridike. Po siguria juridike është në pyetje, kjo është për mua rëndësishme, jo fati një individi. Nëse nuk ka siguri juridike, apo i bie që Enver Sekiraqa nuk do të kthehet në Kosovë? Unë nuk thash që Enver Sekiraqa nuk do të kthehet në Kosovë, unë thash që reagimet e fundit, përsekutimet që tani filluan për gjyqtarin dhe prononcimet e pushtetarve e politikanve, japin me kuptu se Enver Sekiraqa vetë duhet mja kriju një institut të ri të gjykatës, edhe njerës të cilë të imbyllin sytë para se me ledzu emnat, ose mja u heqë, mja u bua në emnin e përveqëm, për ndryshe thirit, këto thirit që në qa paska pas më ndodhë nëse njesër dikush e liran, Enver Sekiraqa ma gjykim lirus. Qa mi pushkatu gjyqtartë? Ju s'kemi nevoj, vetëm do të me qëtë prova. Do të me qëtë prova që së fajtor, pra. Jo, prova nuk gjinën që së fajtor, me leje. Jo, prova nuk gjinën që së fajtor. Do të me qëtë prova që e në fajtor. Deri me tash s'ka gjetë prokuroria prova që së fajtor. Nuk ka gjetë. Këtë gjyqtar, Zëberisha, në bindjen e ti të lirë, sepse gjyqtar e din, pra, dhe pranë në bindje të lirë. Po, ligje e, apo drejtë, apo kushtetut, apo ashtu. Dhe ka konstatuar që kjo është fajtor. Dhe ka dënuar. E vërtet? Pra. Mendimi ti, shkallës parë, e që duhet respektohet pa qka se do t'apelohet, edhe do drëzohet, po ta tham që tani do drëzohet, si vendem, sepse është e letë, ne vetëm do t'bejmë thirje në praktikën që e ka stablu... Nëse s'ka caktu mas para burgimi, presë që do drëzohet aty, pra... Pse që ka lidhë masa para burgimit me lishmërinë atë gjykimit? Pse nuk është caktu masa? Nuk është masa para burgimit sukses, veç prokurit e dështu me si tonat krekosën kër e ka ndikan para burgim. Nuk është drejtësi nëse mba ndikan lidhur, se me forca speciale mën me qua dhe kryeministrin, me lidhësët. Edhe këtë dhe tjetër, drejtësi është kur vendosë mbi prova, fakte, pa marë parasysh se kush është individi, në një afat kushtetus, edhe pa e paragjyku publikisht para se të provosh juridikisht. Kjo është drejtësia, nuk është drejtësi me marë, me thonë që është njerëj në paraburgim. 10 vjetë e 4 muaj, o i dashtën, Dibran, 10 vjetë e 4 muaj është mbajnë paraburgim, që 17 vitë është çështja që pretë gjykim. Një njeri është i dënuar, nuk du të aluj këtu atë Nostradamusin e asë Burdushin. Unë po jetëm këto, unë po flasë këto, në jeni 366 i kodit procedurës penale që këta e në thirë kanë kunder leqëshe me kanë urdru një masë para burgimi. Si kur të vërtetohë e masa para burgimit në apel, të gjithë do knaqëshin dhe do thënin që në regull ka vendosë kështu drejtësia, qa me bo paska prova, një ditë do ishte temë. Por nga që gjukata apelit, për mua në shkelje të obligimit legjor, për të zrespektu të drejtat kushtetuse, të një qytetari akoma të prezumuar të pafajshëm dhe për të zbatu praktika
gjykatë që tashmë ka stabilu gjykata kushtetuese, kjo ka nxitë këtë reagim, dhe kjo fatkeqësisht i kushtoi dikujt me suspendim, e kushtet e nesër në base edhe për largim, për t'alo ftyrën nga skandalet e përditshme që bëhen në fushat e ndryshme.